Zoti është besnik gjithmonë me shërbëtorët e vet, me bijtë e vet. E i kanaj besnik mikut e tij për zemër Davidit deri në detajet më të thella e ma. Edhe atje kur Davidi i ka ra mohit një kësaj besnikrije, Zoti prapi ka qëndru besnike dhe e ka ba me rikuperu, me rindreqe dhe njërë marrëdhënien me te. Pse? Sepse Zoti ka dashamirësin. Është ajo zemërgjensia, është ajo forca e të mirë që të shtyn me rikuperu gjithçka. Por se në Ungjill hasim atë dashakesin e personave të cilët, në vend që me pa të Krishti aftësin për me liru, edhe premen veprimin e Zotit në njërin që don me e pështu për i të keqes, shohin e të të kundërten, si i frimzum për i të keqes, si me keni dialosën. A shë që të banë dashakesia? Jo vetëm që të banë me e dasht keqen, por të banë me e pa të keqen edhe të tjertë, e kështu humë arsyetimin tënë, ose ja lejo me të zonë pushtetit saj.